me lyp me emri Krasniqin. Për arsye se apeshin i kolegë që ndrimi i liderit, jo do mos do, po të garantoj kafitore. Jo do mos do, po të garanton sukses. Problemi është kë e këput të kauza që ti mbështet, të ideologjia që ti mbështet. Ma thëni çfarë ideologjie mbështet PDK-ja sot. A është e djathtë? A është e majtë? A është socialiste? A është komuniste? A çka është? Nuk ka ngjyrë. Sikur LDK-ja, nuk ka ngjyrë. Albini ka ngjyrë. Ai edhe hatën për ngjyrën me të kuqe aty. Se është i kuq punë e kyje. Me çfarë? E kuqe staliniste, e majtë ekstreme. E majtë ekstreme. Dhe nëse do një argumente, mu i me u spjegu den me nxes. Argumente pëse është e majtë ekstreme. Pëse është, e majtë ekstreme për bindjen tame sepse nuk pranon bashkëpunim në skenën e mbranshme politike. Me kërkon. Do me dominu shoqërinë. E dyta, e majtë ekstreme se për buxhetin nuk e shtin në zhvillim dhe në tregun financiar me shumëzu, por e han jeshil, thot populli i Kosovës, e kthen bruto te publiku, mos ajo socialdemokrate, ekstra socialiste. Dhe e fundit, do thot diplomacin shkret, izolim total. Andalemi tek PDK-ja? Po, apo s'ke për PDK-n e fola, e thash që jo do mos do, ndrimi i liderit garanton sukses. PDK-ja duhet me punu. A duhet të zotëria të ndrohet? Se nëse për Abdigjiku që po thonë që gjithë palia ndrohet. Ish opozita. Ish opozita dhe tash mo po shihet që është opozita dhe shkret opozit. Duhet me mendu për spektrin politik, ku qëndrojnë, çfarë politika mbështesin, çka na ofrojnë neve si qytetarë, çka ofrojnë për shtetin. Çfarë kushtim? Albin Kurti është lidh me popullin. Po populli ku nuk e di çka është shteti. Populli ka emocion, po s'ka shtylla që mbështeten në shkencë, në teori, çka është shteti. Shteti nuk ka. Shteti nuk merret me zemër, shteti nuk merret me eufori, shteti nuk merret me turp. Besoj atu me shteti vëknehet në mënyrë, koleg dashtun. Prandaj me lidh strukturat e popullsisë, përkatësisht me kriju shoqëri politike që lidhet direkt me shtetin, në shtet me mirëmbajtje shtetit dhe me zhvillu shtetin. Albin Kurti për zhvillimin e shtetit mendon që me ura e ora. Me popull marrë shteti. Ku fit theke me hu gadhi e ujune. Qështu ka thonë Kamenisti kun gjatë fushatës se për non shkull. Shteti marrët mas pari me diplomaci. E jo me ushtri, mëse punë zoti me përdojnë a ushtri. Mas pari me alianca. Pastaj me ushtri është e fundit, kolegë do.